Në 8 nëntor, Bashkia Durrësit pritet që të mbyllte fazën e pranimit të ofertave për fazën e radhës të ndërtimit të Velierës, një projekt betoni me vlerë 2.5 milion euro në hyrje të portit të qytetit, i cili është kundërshtuar nga urbanist, projektues e shoqëria civile. Por me një lëvizje të orëve të fundit, Bashkia Durrësit ka vendosur të anulojë të gjithë procedurën e emërtuar faza 4 e sheshit publik para hyrjes së portit të Durrësit. Bashkia e drejtuar nga Emiriana Sako ka marrë këtë vendim pasi është konstatuar se dokumentet e tenderit përmbajnë gabime ose mangësi të rëndësishme, siç thuhet në dokumenta zyrtar. Tenderi u shpall në 21 tetor të këtij viti dhe Bashkia e qytetit Bregdetar vendosi në dispozicion të projektit rreth 250 milion lekë të reja pa TVSH. Ofertat e kompanive të interesuara pranoheshin deri në fundjavën e kaluar. Megjithatë, në një njoftim të shpërndar në 11 nëntor, pra 3 ditë pas mbylljes së afatit të tenderit, Sako njofton për anulimin e procedurës. Burime konfidenciale nga Bashkia e Durrësit deklarojnë për Syri televizion se por i shqyrtohen disa prej kritereve kualifikuese, të cilat me shumë mundësi do të shtojnë kostot e ndërtimit të strukturës gjigande prej betoni. Megjithatë, edhe fondi aktual, rreth 2.5 milion euro, është vlerësuar shumë i lartë, për më tepër duke pasur në konsiderat faktin se financat e Bashkisë së Durrësit janë në një krizë të rëndë për shkak të tërmetit të 26 nëntorit 2019 dhe efekteve të pandemisë nga COVID-19. Me këtë tender, i cili pritet të rihapet sërish, kostoja Velierës arrin në rreth 10 milion euro. Për këtë projekt të Bashkisë së Durrësit, i nisur që në kohën kur qyteti drejtohej nga Vangjush Dako, ka pasur betejë të gjata ligjore dhe shoqërore. Pak vite më parë, gjykata administrative e shkallës së parë vendosi pezullimin e punimeve pas një padije të organizatave të shoqërisë civile. Por, ky vendim u rrëzua nga gjykata administrative apelit, e cila i hapi rrugë ndërtimit të strukturës me hekur e beton. Tashmë, çështja Veliera është në shqyrtim pranë strukturës së posaçme kundër korrupsionit SPAK, pas një kallëzimi të shoqatave të ambientalistëve.